Shumëç mirë brama. Ja ku i takohemi sërish në këtë mbrëmje të ditës së enjte, sërish me kolegun tim Jeffrey, 2 maj 2024, në një herë pas një feste të bukur dhe aq popullore, siç është 1 maj dhe ne e festuam mbrëm dark, pim Elbar. Faleminderit, faleminderit. U kënaqem. Edhe për një kështu, sepse duke ngrëshuar, i fusje një glina. Glina ta i prap. A, po, pra, pikrisht pra. Dhe mendja na mbeti tek padrejtësit që bëhen me drejtsinë tonë. Dhe padrejtësit nuk kanë të sosur që thotë. Ne në radhë të parë jemi qytetarë. Ne nuk kemi me korrin e bretkosave, me njerëzit që lumturohen me fatkesinë e tjetrit. Jo. Ne çfarë është e mirë, themi që është e mirë, dhe çfarë është e keqe, themi se është e keqe. Pse ky spaku është i dalluar për opozitën dhe bravo i qoftë tonë. Në momentin që shkonte Tigri Tiranës, Lalieri në spak, do të thonë ishte institucion për opozitën. Kurse kur vjen muhabeti për doktorin, ata janë ca plera, ca langaraqër, ca kokmushkë, ca budallëj, ca të çmendur budallëj, nga këto... spaku torollaku. Spaku torollaku nga këto. Tani çfarë është spaku? Dhe burri që është burr nuk pyet nga llafet lart e poshtë. Shkon në spak me dinjitet, ashtu si kurse shkoj Lalieri, pa ju dridhur kjerpiku syrit, dhe pa ju dridhur zëri, ha? Vati për informacion. Bashkëpuno, era, tamam si dy kolegë. Edhe kolegë, nuk është fjallë e keqe, o njerës, se kam pasur shumë mesaje dje, që kërkoni të shimë në Zoti Agron që atë me thënë kolegë. Kolegë do të thotë kolegë. Jo, ashtu si që ka thënë Gjefri, që kolegë do me thënë kolegë. Ska zgjë. Dyshon kolegu. Dyshon kolegu nga kolegu. Pa. Dhe një të ikur ky, direkt, Tigri Tiranës. Ku i ku? A ti mblodhi gjithë punëtorët e bashkisë, se bashkia nuk është godina, o, Gjefri. Po, mirë. Po, janë ata që punojnë dhe bëjnë, mos më bëjnë të... Ishte ditë e fundit e fushatës në mbjellje, goni. Nga këte e tutje nuk zev, futi qarë pëjmë të duash. Në... A, mbaroj jo. Mbaroj dje. Zdo mbjellim më kjo. Po të shikur të ketë... Po e kam bjellu 3 milion pëmë për 6 muaj... Se vi sezoni tjetë... Edhe sa milion do... Ha do lullëzim, ti ha do jeshili... Po që për lullëzim kam lullëzim bashkë, nuk më intereson shumë... E po mi mbaj lullë, të të bëjë... Pse po qa lullëzim do bëni tani, vaja? Koma keni projekte për lullëzim? Po ikë më idhur shikoj njërë farkën, më... E kam parë... Më thuaj mua që bëjë vrapë gjithë ditët... E di, kam parë që vrapën me sti... Me sy, me dronë, me dronë, e mirë, mirë, avash, njeri edhe ti bën dronëve. Shikojnë që këta një Tigrin e Tiranës. Po sot është një fest, është një dit, është një ngjarje që i dedikohet jo atyre që flasin, jo atyre që komentojnë, jo atyre që bëjnë analistin, jo la paqenërisë ekraneve, atyre që punojnë. Ndaj, duhet ju shoh të gjithëve në këmbë me një super duart rokitje për burrat dhe gratë që e mbajnë të qytet në këmbë, gëzuar festën dhe gëzime paçi gjithmonë, ju lumë shënduar, shëndet edhe lumturi për familjet tuaja. Faleminderit nga zemra, ju puth duart dhe ju përule me shumë mirënjohje. Më ti tash çmëri, jeni ata ulur apo do çohesh aty? Do të çon këmbë, çon. Pse do çojmë? E po ripas. Se ta ky ju lumshin duart, ju puth duart. Ta. E ke para të filmin e Sali për të papa? Je. O, Sali për të papa. Po ti në vrota Gjermani? E, që ta kem zamet në bodë tjetër. A nge me puti shke këtu në mbratë. E, si shkon kjo putja me Gjefri. Tha, la paqenëria e ekraneve. Për kë e kishte fjallën? Për ne dyja. Qa të mundi? Asi logarit fari ju të dyve, thot. E po të logarit ty? Me këtë ti asë as logarit fare, në më thënë, del të kajo që ta Monika, asë nuk, as nuk e ruan për ne. Në qëfë sa i nuk e ruan për ne njëherë, ne... E po e ka për ty, kushtë një ty... I ko mundi, mundi. Rria manë është. Ne kur fletë edhe ti për ruaj ti e në rrë. Rria shiko nga... Dhe, pas taj, për një majnë, se ishte për një majnë këtë akim. Një majnë.
Se ashtu si Babaxhan, Leninin tetor. Tam, po të ishte në kohën e komunizmit, këtë do ishte në sekretar i parë, ishte kërcyer. Që do të ishte gjumë e popullin. Sa? Do bënte set. Ma ty e shpërndam e popullin, shiko sa bukur. Shi çaj. Tani ftoj atë numrin 1 të punës, kryetarin e bashkisë, zoti Erjon Veliaj. Numri 1 i punës. Ashtu. E çajën ato? Dhurata, u po lodhin shah. Lot shah. Argëtohet ato. U birra. U sanduiç. Po i blen vetë me lekë veta. Po. Ha u jep. Ka kioskën e liçit. Çfarë feste ka ky? Gigantësh. Ma bëhe dy, bëhe se s'u mbarua. Për ti si prasë fitu? Fitu? E, ta një shfesta një majt apo është e fëmive? Një qershori. Kë feston dhe një qershori nëse nuk i dijet. Se pe që kishë mbledhërët? A, e kuptova. Sa mirë. Ka fjetur më brëmë natë më në Gjefri? Me këto emocionet të fleshë, dhe. Êshtë e vërtetë. Qatë. Kus vajta dhe njëherë ande nga pularia. Atë të kisha këtyre dhe njëherë qumbe me bjelljet pranverore. Me bjelljet pranverore, dhe. Gjefri, të pyesum ty. Po më pyet, morë. Kush është kryeqytet i Ballkanit? Në hana geografike, po thua, ku i bje mesi. Jo, jo. Kush është kryeqytet i Ballkanit? Zëse ti di nga geografia. Ta them? E, më, e. Austria. Austria, të shë Austria është në Vjena, në nga bje. Austria është në Vjena? E. Austria është në Budapest, o budala. Ungaria është... Amo, qa ke ti, qfar ke? Amo ti i vjetës në geografi ti. Amo ti që i di. Ha? Kush i di më mirë, ma? I di Kalalieri, thotë. Hap, pa, ha? Edhe këtu... Gjermania, ka tifos Gjermanis këtu. Shtetet Bashkuarat Amerikës, Britania Madhe, Macedonia, Brazili, ka tifos Sambës, apo të ekipit... Ambasadori Kosovës, i super duhet rëgjit për Kosovën. Ambasadori Austris, kryeqyteti Vjenës. Kryeqyteti Vjenës, Vjena kryeqyteti Balkanit, është atosh. Qa është Austria kryeqyteti Vjenës? Vë dalë të ashoqiti, mirët. 7-7-2. Në qofë se e që anë Vjenës, po, del, del Austria, Austria kalonë në fund. Merë anë e fut në fund, edhe... tjetër në fut në Danu, dhe del Vjena kryeqyteti Balkanit. Po Balkanit në shteto. Vjena kryeqyteti Balkanit, tha. Bashkë ma një apur, thot, për këte. U bem në si një. Por e, po si ka mos i tjetë trashur ka i shumë gjua? The ti që s'kisht centimetrat, ishte 5 centimetra dhe ja fut... Tetor, oloni... Tani, të të bëj një pyetje të drejt për drejt, po dua edhe për gjithë të shumë qertë. Po? Gjefri, të ishe ti në vëndin në këti, të të arestoheshin gjitha drejtorën dhe... Po? Moralisht dhe politikisht, qëfar do bëje? Do punoja tre fish me shumë, do punoj. O ty të hangër, të... A, dhe gjove... Po nuk të vjen të... Që tu tregonjëm... Po në ndjekin qindra miliona... Teleshikues nga gjithë bota, nga Australia, Japonia, dhe të dëgjojnë ty... Alaska, e? Po ti në Japonia i tetri bëri harakiri, vetëm pse për një lapsus financiar, një dëm ekonomik, vërahon veten. Well... Kurse këtu s'ka nevoj këtu, jep doreqe... Kishtë të thëmë baton. Qa doreqe, më ti? Batoni, jo kështë të thëmë. I kështë rëshqatur gugoja batonit. Shë atë e ka nga lua minë, në vetë. E, më tre erë është akuar gjiseja ju mërinë. Tre erë. Ja, Erjon Veliaj. Do të jam. Sa do të më thonë në këtë studio? Ama thonë do të më po dhe me jo pa. Po çka? Po tisha un Erjon Velia, un do jepja dorëç. Okay. Po jep baton. Baton jo. E. Ore, dëgjove ti këtë? Do punoj deri në vdekje. Për popullin, se ky ky është heroj po se di, heroj ti di kështu që marrin armën edhe Po punon për popullin herore. Të thjesht janë. Po dëgjove, more, ku triqet ky kollaj?
Kur ne shqiptarët punojmë bëjmë gjëra të mrekullueshme. Kur ne shqiptarët i themi punës plaç, atëherë ngelim klas. Ndaj dhe them për gjithë ata që shtyhen, për gjithë ata që çirren, për gjithë ata që vjellin vrerë non-stop nëpër televizionin Bashkinë e Tiranës, nuk e kanë me ju, se e shijojnë lezetin që ju shtrit vlera pronës, ju shtrit vlera shtëpisë. E kanë me mua se duke rënë kryetarit bashkisë, kapin dhe i vil tjetër. Duke rënë kryetarit bashkisë, kapin edhe një zarf tjetër. Duke rënë kryetarit bashkisë, mendojnë që do dorëzohem dhe do lodhem dhe do ta ndërpres këtë kontribut. Jam më i fort, jam më i vendosur, jam më energjik se kur që këtë qytet ta çojmë përpara dhe Tirana do shkojë lart më lart, Kiena do shkojmë poshtë më poshtë. Puna do vlerësohet gjithmonë më shumë dhe llapaqeneria do injorohet gjithmonë më shumë. I bjem. Ha? I bjem. Vet i bjem. Të na hap një gjë. Jo. Po i tha që kanë ata që kanë kërkuar vila. Kë kërkoi gjë ti? I thim, për i ke kërkuar gjithë tani, mos më qako kërë mua tani këtë fare. A i thotë që kanarë kanë trokitur, lapaqenët. Ti je lapaqenë. Jo, unë e bërra me kështu me dokument të regull. A, kredi? Nuk i ke kërkuar që? Jo, një kredi të butis. Mos i ke kërkuar në i këshu që në i copë tokë për të ndërtuar në i gjë, në i le... Ka më në tokë nërse kësa të dhjetë. Këshu janë analistët to. Po këshu tha kjo. Analistët janë të drejtë për drejtë. Ja, normal. Por edhe ky mua pëlqen. Ta bëj më i fortë, se vajti tek takoj kolegët tek Spaku. Ta bëj më i fortë, se e karikojnë ata. Takimi me kolegët juhet karikim. Karikim. Kur vjen pasaj në popull? Kur vjen në popull, çka rikohet? Quhet... Karizbrozje. Dhe, tani ky është i karikuar. Po, të është i do. Se kisha thënë... Batoni, jo. Baton, por çfarë ke gjeje që për këtim? Po, e po është ajo, ke parasysh, për mua bëri mirë që vajti bashkëpunoj. Po. Bashkëpunoj, çfarë kupton ti? Që vajti këj bashkëpunoj. Spiun, më. Qa? Spiun, më. Ka të regohë për shokë, këto? A këtë një bashkëpunëtor me drejtësit? Po, e. Ata nga 25, këj 7. A ju që vete bashkë? U përfiton! Përfiton edhe ikën mëse. Dojtë palë me drejtësinë, si qëhet kjo i mbrojtur nga drejtësinë, se si ka njëmër ata. Se si... Bashkëpunëtori ka... Bashkëpunëtori drejtësinë. Pas i e thot kjo batoni, se e thot bukur. Nuk e di një historinë e Falkonës. Tomaso Busket, si cili në një moment u shpenduar dhe filloj të bashkëpunoj me Falkonën gjyqtarin e famshë. Kur ka filluar të bashkëpunoj. A di që ka ndodhë me Tomaso Busket? Jo. Ka pushuar se qenëri mafios. Sot dhe Erjon Veliaj ka shkuar dhe ka bashkëpunuar ndershëm me krye prokurorin e rrasë. Qëfarë te? Njeri u zirët gusht. Gëlti diku një lukë qorë të prishur e vjell të rjetën. Të më shgënjeve. Ti më thë që në spak të presin mirë, përse qorë për t'i api, no. Pa jo është nodhë, dhe dhe... Këta na një lupë qorë. Edhe rita. E ke parë filmin, tak një lupë qorë. E kërë? Të ruajnë, pas një, ka një si pasyrë, ti shkonë vetën, pa të të shkonë që andej. E të vaj angri. A që e ti, e të këtë sa gjëra që... A më di, na të rëndite me... Po kjo qarë... Ose vajti vënd, thot. Po bëjë publicitetit, shkoj vënd, ku për çan ziton ti, dha? Ku do veshë, mërë, janë në darkë ndeshjet. Ua, qatë. Hajde. Ke fotografi aty? Fotografi të ndën. Ke? Ose këtë e çanë, dhe? E, kam. Dhe t'ja dërgojmë Ilir Metës, edhe ti dhe mund. Pse? Ose do dekoroj atë... Ha? Gjëç. Mondi, më mos më vonë, mërë djallë, mos... Do më bushim shkallë. Ato të rikthejmë edhe emocionin, edhe historinë në selin tonë qëndrore. Aty ka vetë muret bardha, si ato mapot e kohës e në verit. Kërin përdo mapot që ju aty është as stof, as teritalë. Po, Turpin sepse jemi një, edhe me 20 vjetorin e rastit lësis. I parti që ka bërë shumë për Shqipëri, edhe aty nga kati parë, e deri të kati i fundit, i presidentit, do tjetë histori me fotografin e Erisa Xhiqos, sepse ka qenë 17 vjeç kur ka themeluar Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në çdo kat do tjetë
në një në ato vitet apo momentet ku Erisa ka qenë në krye sakrificave të LSI-së. E deri atje lart kur u zgjedhur zëvendës presidente. Pse? Se dua si një model për gjithë trind. Sepse pa dhirësitje nuk ka arritje. Wow. Po fotografin tënde? Çkem aty. Ti s'ke dhirësitje. Po bëti, po pse më thua që më ka vajtur dhirësa në lukë të çfarë do bëhet me këtë, çfarë do bëhet me këtë metën? Do futet në burg. Është ngritur gjithë Shqipëria ka 6 muaj, do futet sot, do futet nesër. Po më futet tani në burg se na mërzite. Step by step. Si step by step po buri dot. Pse nxitosh? Të shtunën kam një pa gjumë, se të në do arrestoj të shtunën. Për gjumë, pas konventës. Do të arrestojmë të një se vdikim për pak arrest. A, me në trazin lalierin, këtë fare. Ti këtë dhe gjuara ka, po i... Gjuara, gjitha në disë... Si ke parti gjitha ata që japin pretensën e prokurorit, japin dhe vendimin e gjyqtarit se qatë ndodhi. Qarë thuat? Pa se djove ti Arianina. Quri, eo, qarë tha? Ti gjuaj. U dekonspirua? Po, Spaku nuk ka dëshirë që dekonspirore operacionet. Ja dekonspirove ti? Në mes të javës së kaluar, po pa tjetër, se si me ndonë, që du talim Spaku në të bishtetoj. Gazetarët brëndajan. Në mes të javës së kaluar, është marrë masa e sigurisë për qiftin Meta Kryemadhi. Një prej të dyve është në arrest shpije, një tjetër është në arrest në burg. Urdhër. Normal. Që ditët në vazhdim do ta shikoni se cili prej të dyve është në njërin vend dhe cili në vendin tjetër. Urdhër. Po çuri. Çfarë do më mormondi se më plase po, o njeri? Do ajrosur shpia, do njeri, do frymër. S'bën fjalë, do hapë dritaren. Ik. Një në burg, një në ja dhe zgjidhja u dha. Pse u shëm shpia ime në Ersek? Po, se ishte në burg. Ishte që ishte me të burgosur, po çfarë punoi ti? Se po ti isha atje, hap një penxhere. Arrest shpije, ditë. Isha as penxhere. Dhe do të hapje një pengjere, mas... Erioni, më shikon. A? Po, profundimisht me fjallë, kjo është definicion është... Qa qëtë? Definicion, kjo është e fundin me fjallë, që do vej në burg, një nga këta në burg, një në arrest së pje? Never, se po më nëzhen dëshim. Never? Qa të nga ta? Never. Asë njeri nuk tërë. Si e zënë? Po, po s'ku të përfundoj kjo? O avokat. Të lutem, dhe. Që mendim keni avokat? Shiko... Në një bombë për të ashtë në fund? Dhe ja... Unë respektoj ligjin... Pa... Po për tonë, përndaj jam partia ligjit dhe rëtësi. Unë nuk flasë do të... Në nëse unë kërë qikoj... Bukur një sot... Jo nëse... Të të prekë faks... Jo... Dakor... Unë me ty... Jashtë emisionet... Dakor... Këve të përfëtojnë psikiatri... Në që më dorë... Që? Po ju avokat. Urdha. Se dhe ju a shumë dukeni, mos ku. Unë kam një problem tjetër. Ne dhe, nuk ka zgjim. Po... Doa të shuhe. I e potencu. I e potencu. Çdoja akuzuar e humbet koshiencën normale dhe nuk mbrohet dot. Avokat, a mund tjetë kjo strategji e Ilir Metës që nesër pas nesër, kur do jetë në bankën e një të akuzuare, të thotë prokuroris, ja shikon një vidot, atje nuk duke mbash normal? Edhe sikur të mos thot a i, ta një regull, që pra ato që bëri, ata do të qojnë në analizë psikiatrike. E psikiatri ligjor. A ti nuk e hevë to. Êshtë një loj sikur se unë tani, të këndoj o solemi o si tenor. Të gjithë do keshin. O solemi! Ja fërë do kje! Qa të amondi? Se qeshin? Po kjo qa ka mene? Jo, rjo, thot, jeni të dy njën i si të shmëndur. Po ka vende bosh, edhe ne. Si ka vende bosh? Po pak, s'kemi male ne. Po! Ti e shiko që nga fusha. Mondi. Po fjeri. Je këte i populli buti. Rio, mondi. Ma dhe neve të faktën tre nga to i kemi. Do lëvizit që fundi afti. Unë? Së kam pashkët. Unë do iki, pa edhe unë do iki për pashkët edhe unë. Ku do veshti? Rimo këtu. Pse? Rimo ti që i kosh me sytenë që do betë. Që thua? Ha, ma? Se rëzishtë kjo? Të shtun duhe unë vire. Ashtu në e vërtet kjo? Të shtun duhe unë vire djela. Name, o është festa, ose duke këdhirë është direk Krishti unë gjallë. Edhe, marim flakën dhe që... Flaka fillon që përpara është. Edhe pasaj mere shpërndanë, pra kjo do bëta. Për këtë duhet të rjuna. Po këtë e di vetë e festoj ati ku do festoj Pashkën.
Qa në the ore? Do këtë arestime, agron, pashkët, sa të pashkët. Sa të të rrje? Për rrje të kushe ka thënë mundi? Ajo, shpisje. Keni bërë një deklarat duke e këshilluar gazetarin e njohur Blendi Thelziu dhe unë po ju citoj, Lidon, mos u largo këto ditë do të ketë arrestime në SPAK. Në fakt, Thelziu e ka si traditë që zë mundjavë nuk është në Shqipëri dhe përgjithsisht operacionet e SPAK-ut fillojnë të premtë ose të shtunë dhe gjithmonë ankohet që nuk ka emision kur ka operacionet SPAK. Pse lije të fundjavë, Gjefri? Pse lije në arrestimin të fundjavë? 72 orë olin tërten. Edhe dalin? Që dalin? Për dalin të masë arresti. Ose pse... Arrest shpje. Ky Karamuqo, kishtë thënë që meta do ishte arrestuar, po ka rjedhje në SPAK. Dijojnë që i dijojnë. Ishte rjedhje informacioni e drejt për drejt, më stëm që ka pas debat për këtë histori, edhe brenda SPAK-u. Për rjedhjen e këtij informacioni. Rjedhje informacioni në lidhje me masat që do merreshin në fundjavë dhe në fillim e kësaj jave deri pritjen e sotme, në lidhje me çfarë do merreshin ndaj politikanëve të lartë të vendit. Problemi është e pyetën një studio tjetër dhe i thanë të mërkurën të ka bajtur kërkesa. U zverr. Sepse edhe ai kishte një informacion, sepse do thuaj që edhe me dhe me të drejtë ka dashur, ata thuaj që atëherë kjo që nga orkestruar, po, ja pas kanë më dhënë medias, po, e pas kanë bërë këtë gjyqi publik një herë. Do të jetë pra, buk politikës, do të jetë buk politikës. Bëj një suplement po, i paneleve televizive. Krish. Sekreti i vetëm i SPAK-ut është dita dhe ora, jo çfarë do ndodh. A çfarë do ndodh ne din? Çfarë? Altin Dumani. Çe do? Po më merrën telefon valla. Ju mos e hapo. Ju më do të hapë, do të hapë. Por ju... Do të hapë qëve? Për qëta pjusësh? Kolegë, si e? Po, në emision. Më thotë, kur do një t'i bëjmë arestime, thotë se ju e keni në dorë. Da. Ha? Da. Da, të hënën, është i zënë të hënën. Ashtë i zënë të hënën. Zën të martë. Të martë. Si. Të martë, të martë. Vetë më thoni kur do një, thotë se... I gati. Martë. Mondi, kur do ti? Kolegë, të shtunën të të edhe mondi, se nuk do jemi këtu dhe qatë të ngellit arestoje, qatë do bësh? Mos lërë bësh. E do të flasim edhe këte me qa kemi analista nga këta tjerët, por që mirë është të kemi ca arestime, të plotësojmë planin, sepse populli këshu ka thënë. Në atë ko, realizimi planit është detyrë, të kalimi është nderë. Po kolegë, të fala këve nga kolegu. A, më këtu, të ndihë. Po thojës që jam këtu. Nuk është këtu, Gjefri. Hajde, kolegë. A, po, Po, me Zenit Travel. Po, me atë do ikim. Po, me këtë gjuar, gjithmonë e kemë falenderuar falenderit, falenderojmë Zenit Travel, vëndi në cilin mund të rezervosh një eksperiencë unike për udhëtime. Falenderit Zenit Travel, po, falenderit, kemi dhënë Zenit Travel, që na bën udhëtime të jemi vetëm i klikim largë dhe me ofertat nga më të lira në treg. Po, i ke nga ne biletat. I ke nga ne biletat, kolegë. Mos ashtu thuaj, fake off, ja. Fake off. Edhe nga mondi këtë fale, ha, servil, ha, ha. Edhe nga mundi, edhe publicitet të mundi për ty. Hajde, hajde, hajde kolegë, mirë pafshim, qaj, qaj. Në një që da kësha fjallën, se në Shqipëri nuk vendosin asë gjukatat asë prokurorët se kur do ndodhin arrestimet, apo si do ndiqen penalisht, apo si do dënohen. Ma ti, mërvesh nga procedura penale ti, apo si? Qësë mërvesh? Pa kur që i arestoha si mas të... Gazetarët, analistët. Që kur do trapi ty si SPAK, do eshte arestosh i lirë metëna. Kur të duan gazetarët, analistët, gjëve mondi si ta, na. E di unë se kur do bëjë një arestim fuqishëm. Bravo, mondi. Ka pitë mondi, bravo. Një dorë në SPAK, një dorë në... Edhe, qëfar bëra unë? Dërgova sonin, ti pjesë e njerëzit, pa shikojnë që. Analistët tanë kanë 4 javë që thonë do të arestohet të shtunën Ilir Meta, por në fakt nuk po ndodhë. Ta analistët tanë që neve kemi, janë hap kanalistë, apo janë halenistë? Po, se të në përke dyta që ndrojmë shumë. Halenistë, i pje. Halenistë, e? Po, këta e kodë dhe. Nuk arestohen këta me lelekova të jetë. Ju bënë pite për ne popërën dhe, sa pension merë, je pa buke, u mërë buke, ju bënë me Ilir, varë me Pale, këtu është birët e bima, shok. Këtu është lamë që i malë. Këtu është një rejë zezë që është një rëmuje malë. Unë nuk besej shumë të politikës.
nuk besoj shumë pikë tek të njerës. Të analizën, da? Nuk besoj fare. Kështu që nuk kam koment tjetër për këtë. Analizat janë të, për mua, janë të gjithë të shitur. Ilir Meta, ja ushty kokën gjithë me stadionin. Me lek, me flori. Ashtu, da? Mendoj unë. Kurse analizat për mua janë... Hemgalala, hemgasala. O, dhe s'ka nej pun gjithëve. Ata s'ha halli këtë kotë. E, mora. Ato s'majnë përgjithësi për ato që thonë, është i lojë si deputet. E, po, po. S'majnë përgjithësi për gjërë që thonë publik. Që këta janë hapë kanalist, apo janë halenist? Mu po thëmë më shumë halabak. Halabak. Halabakanist. Mu t'jave i emrë. Halabak? Të gjithë? Po, mos më thëmë pjesa dërmusë. Pjesa dërmusë. Këta mbajnë përgjithësi publike? Asnjë përgjithësi. Janë të papërgjithshëm, prandaj edhe janë kaq të pasur. Edhe gazetarët, edhe analistët. Prandaj janë miliarderë. Shikoni nga rroba. I shikoni ata s'kan përgjithësi që rrinë këm kryqat. E se keni parë si rrinë këm kryqat. Ata janë një shtesë, një bisht. Ka Shqipëri analist? Ka në një shkollë për analist? Do shto janë hap kanalist? Jo, që ose halenist? Dhe që është puna, mas përëndës vejë është tuna. Ska dhe është tuna akoma. Për ne, këta thonë që analist. Edhe është konmerim, që ke vrima, që ke una. Ata marrin në këllë, në legë dhe përgjësia më e modhe është që të thush nuk do keni ujë tre ditë edhe s'majnë nësë përgjësi. E thonë e s'majnë nësë përgjësi. Analinë është turbje, kur thotë njënë jam analinë, jo politolog, thotë. Ka marru i shkollë me i fjallë me të shtyme, pa motorino, jo më të nërë me të shtyme, edhe jam politolog, jam analinë, dhe t'japin menje, po ne pranejnë e kaqë mirë, ma. Shqipëria pranejnë nga këta analizët, me. Të është fenomenal, me. Të është qëta që a fshanonë, së dishe gjo. Të analizën e që jenë të mërti, të analizë që e ajnë shkojë ambasador në Zvicë, që të e në kuptote për mafios, mashruz, a i në digish shenë simbolin edhe në vlore në analizë, frak veshi, frak qubi. Të punojnë për, i shërbejnë për nga tru poplin, për të bëtë qërapë Shqipërinë një 100 vjetë, Po kemë hapi qyko ka një Osmanët, do të kanë halë në Shqiptarëve në kohë në Osmanëve. Nuk shofin punë dhe vetë, 100 vjetë, qërap me një në tjetë, në vra një një tjetë, në fund një në tjetë. Delen Gjilerë. Inxhinjerë? Po, inxhinjerë, po i thonë Delen Gjilerë. Për politikët, a? Delen Gjilerë. Në më thonë Delen Gjilerë. Delen Gjilerë. Në më që... Mirë. Sepse ka fjallore, Gjefri që tha, i ka shumë nga këta që të vetë quajturit analist, që janë milionerë, që i tha i që kanë ardhur, duan përfitime dhe ka shumë nga këta. Po, po. Sepse njëra dorë lanë tjetërën dhe të dyja fshin atë fund të shpinën. Dhe ti ke gisht me në një, se duali nesër do vem në spak edhe mos më thuash, i tha ti për të vajtur. Pika fenë. Po mos të bësht edhe ti si a i Tigri Tiranës. I bëra kërkesa atyre të më presin. Edhe kur doli ajo mandata, numër 255, qytetari, Erjon, Luan, Feliaj, po në orën 10 të paraqitet. I thirë një. Jo se kërkoj këtë të shkonte, i thanë ata, që, hajde te baba. Dhe këtë me vrapë, si cjapi të kasapi, sepse, realisht, urojmë që me të vërtet të ketë kasapër këtë radhë, se cjepër është plot tufa. Ma unë Gjefri për këtë ndërëmje, pa që një natë të qetë, shioni ndeshjet e UEFA-s dhe Mirutakov shimë nesër, sërisht, me gondje Gjefri. Natë. Natë mirë.